Sonë të kemi zirë një hadith të pejgamberit a.s. Një njarje, pëthuj se ka zgjatë pra vërsisht kjo njarje, që ne sonte do të kalojmë këto momente me këtë njarje, kjo njarje pëthuj se ka zgjatë diku afer 24 orë pra vërsisht, në kone pejgamberit a.s. Pejgamberit tonë sallallahu a.s. edhe disa prej shokëve të ti. Dhe këtë ngjarje e transmeton Ebu Katade, një sahabe i pejgamberit a.s., i cili përpas që është transmetues i kësaj ngjarje dhe kësaj ndodhie, një herit është edhe akter prej akterëve kryesor të kësaj ngjarje. Ebu Katade, i cili ka qenë edhe një kalors, një luftetar dhe një mujahid i vërtet prej shokëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Në esencë, kjo ngjarje dhe ky tregim ka shumë ngjajshmëri edhe me një tregim tjetër, kanë shumë ngjajshmëri, po tregimi tjetër i cili është shumë i ngjajshëm sikur ky tregim është një ndodhi tjetër që e transmeton një sahabe tjetër, Umran ibn Husein radiyallahu anhu, dhe për me ju fresku kujtesën e juaj kush është Umran ibn Husein radiyallahu anhu, se ne tani duhet vazhdimisht të bëjmë përpjekje të njohim shokët e pejgamberit alayhis salam. Umrani është ai i cili ka ndajt një kohë të gjatë i shtrir në shtratin e smundjes, dhe për këtë kohë gjatë sa ka qenë i smur dhe i shtrir, e kanë vizitu kush? Meleqët. Kanë ardhë meleqët e Allahut, e kanë vizitu këtë burë. Dhe është edhe një ngjarje e tretë, që ka prapë shumë ngjajshmëri një ndodhi e tretë, po aty akter kryesor dhe rolin kryesor e ka pas Bilali radiallahu anhu, muezini pejgamberit ton sallallahu aleyhi wasallam. Thët Katade, Ebi Katade, radiallahu anhu, ishim në një udhtim me pejgamberin a.s. Ebu Katade, këj sahabe, pejgamberi edhe shumë sahabe tjerë, numri të në ka qenë me qindra, kanë qenë në një udhtim. Thët, gjatë udhtimit, gjatë ditës, pejgamberi a.s. në tha, إنكم تسيرون عشيتكم وليلتكم وتأتون الماء إن شاء الله غدا. وكثون في جميل أنسام شوقة بس أضطر بتت. نه جتر ديتس إذا صنت جتر ناتس دت أضطيم. درسان نسا الله دن تك ديتن أنيسر ما كمي راستن ما بي أي. نو كان بس أي إذا رزيرفات أي تميفتوش ما. Pejgamberi a.s. ka dasht me informu, me pregadit dhe me ju tregu se duhet me jep maksimumin, me ecë pak ma shpejt, se nuk kemi rezervat ujit për momentin, dhe vendi maj afërt ku ne mundemi me gjetë uj, është derin ditën e nesërme, nëse ne fillojmë me ecë prej këti momenti dhe tërë natën. Kale Ebu Katade, فانطلق الناس لا يلوي احد على احد. فط ابو قتاده فيلون نيرزيت مهيت اس نيري نوك اشيچون ته شوكين اي تي سيسيلي فيلوي مهيت مني شبيتي سا اكيمي تر ناتن چ دوت ايتيم ماس نمازيت صبايت افرومي ته وندي كو كا اوي مو اول مو م بوشو ادا م بي اوي ا م لارغو ادا لودين edhe etjen e kështu më radhë. Kale Ebu Katade, thot Ebu Katade, të në kohën, akter, transmitus, i ngjarjes, i kësaj ndodhije, i cili, tash me pejgamberin a.s. kë balavachot me shumë momente. Thot, fe bejnëme Rasulullahi jesiru, hëtë bëharën lejlu, o anë ila gjëmbihi. Thot, tër kohën, duke etë, une isha afer pejgamberit a.s. deri sa ratëteri. فنعس رسول الله صلى الله عليه وسلم ما كلمه كوستيري كرا ايرناتا بيغامبري عليه السلام كفيلو مولود
dhe ka fillu gjumi me ataku pejgamberin e Islam. Dhe ka fillu pejgamberin e Islam të kotet, i hypur ndeve. Famala an rahilatihi Abu Qatada tonkon e ka pas një shqetësim. Shqetësimi i tij u kon të natën kanë me hec, pejgamberi ka fillu me u lodh, e ka pa lodhjen, po kotët, po e nxën gjumi, mos përzohet pejgamberi alayhis salam prej deve se po vjen tokë, ai ka ndajt tërkon afër. Thot, filloi pejgamberi alayhis salam me u lekund, se njeri, kur kotët e hum drejt peshimin, nuk ka më kontrol, edhe ka pas frikën mos po vjen pejgamberi alayhis salam prej deve se në tokë. فأتيته فدعمته من غير أن أوقظه thot kom shku afër tina kom ndaj gjendje gatishmërie edhe ai kur u lakoke unë e ndrejtojsha ka dalë mirë po me kujdesin maksimal mos më aprish gjumin kujdes ndaj Resulullah sallallahu alaihi wasallam kush nuk kish pas prej neve krejt fuqin më kon afër pejgamberit alaihi salam e kishe larguar dhe gjumin e kishe haruar dhe lodhjen Allah me ta mëndësu, ti me kenë shoqëru si Resulullah a.s. dhe me rujt trupin e ti të ndërshëm, mos me gjithë asë një të keqe. Gjdo njëri për neve, e kish harua dhe lodhjen edhe gjumin, me pas këtë rast dhe këtë ndërë. Kale thumë mesara hëtë të hëvara lejlu, thët e buqatada, ne e vazhdonim ultimin, deri sa kaloj një piesë bukurë madhe e natës, pejgambira e sëmë për herën e dytë prapë, Levizi trupi i ti i kotur në gjum Unë prapu afrova E mbajt pejgamberin a.s. Mos më urzu Duke pas kujdes Mos meja prish gjumin Hatta etedele ala rahilatihi Thot deri sa pejgamberi prapu drejtu Ndevin e ti e devja e cte Thot e bukatade vazhdan Thumme sara hatta idha kana min akhiri sahari ما لميلة هي أشد من الميلتين الأوليين حتى كاد ينجفل فت أبو كتادة كور أرد كوها أفوندت أسفيرت شكاي غاتي ناتا كري بافروت كوها أرد كوها أفوندت أسفيرت فت بيغامير أسان پر هيرن تريت أش إشكوت نجوم ولكوم بديو سا غاتي را Gati ra, pejgamberi. Po të kom shku, edhe e kom bajt prap trupin e tina me kujdesin maksimal, thot e këta shherën e tret nuk kom mujt mo, shumë gati urzu, i ka farafa arasahu, sallallahu alaihi wasallam, i ka dal tash gjumi kotja, e ka ngrit kokën e ti, edhe ka thonë pejgamberi alaihi wasallam, men hadha, kush është, kush jeti? Pejgamberi alaihi wasallam, po e din se dikush po kujdeset, edhe s'po e lën pejgamberi me rap e devës, po thot kush është ky njeri që po kujdeset për mu? Ebu Katade i thot, unë jam Ebu Katade. I thot pejgamberi e sam, që sa ko je duke u kujdes dhe duke më përcjell mu? Ebu Katade i thot, ma zala hadha mesiri mundhu lejla. Thot, unë këm vazhdu me qenë kujdestari jëtë prej mbram kërëministë. Atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam si njeriu më i mëshirshëm si njeriu shumë i kujdesshëm për këtë kujdes dhe këtë mirë që Ebu Katade ja boni pejgamberit sa më këtë shërbim pejgamberi e boni një dua të madhe për këtë djalë dhe i tha hafidhakallahu bima hafilta bihi nabiyahu Allahu të rujt sikur ti që e ke rujt pejgamberin e Allahut ثم قال فاستاي بيغامبيري عليه السلام تا هل ترانا نخفى على الناس اذا çka po ta mërmendja sikur të ndalemi pak e të pushojmë derisa të vjen namazi i sabahit po flejm ai thotë ja rasulullah si të thushti emiri komandanti i udhëtimit thot sa jemi shumë errësirë madhe thot ja rasulullah nuk e di po ndalem dhe po presim kon e kemi prapa Thot erdhi një, erdhi edhe një tjetër, thot deri sa u bom shtat. E pejgamberi sa më tha, tani ne këtu po ndalemi. Këtë vend,
Po pushojmë dhejnë kohën e sabat. Mirë po, dikush letë në runë namazin ton, dikush letë amerë përgjësin për me erujt namazin, mos me na ikë namazin sabat. Të lodhur, tër ditën kanë ecë, tër natën, a pjesa me madhe e ushtrisë dhe shokve të pejgamberit sa ishin për para. Dhe në këtë udhëtim ishte edhe Bubekri edhe Omeri, po këta të shtatit u ndalen dhe pejgamberi alayhis salam u tha atyre ihfadhu alayna salatana. Rujeni namazin ton, sabahin mos na ik sabahi, sabahin duhet me fal para se me ndilli. Dhe këtu tani ndodh një kader i Allahut. Të gjithë këta shtatë bura me pejgamberin e sëm, i nxën gjumi, ju i kësabahi. La hawla wa la quwata illa billahi l'alil adhim. Fa kanë awalu men istajqa dha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa shamsu fi dhahrihi. I pari që është zgju i ka dalë gjumi, u konë pejgamberin e sëm. Gjithë mund përplasim për sa veta? Për shtatë. Tjetë të shku për para, kanë vazhdu. I pari u që pejgamberi i ka dalë gjumi, kur e ka pa dilin, në fakt rrezët e dilit në shpinën e tij. Shkoi sabahi, la hawla wala quwata illa billah. Qala fa qumna fazi'in. Sot Abu Qatada jemi gdhi prej gjumit me tmerr, trishtushëm. Prigum na ka ik sabahi. Thumma qala sallallahu alaihi wasallam irkabu. Pastaj pejgamberi sa kur ka pa këtë gjë, ka thonë atë ne hypni çdo njëri prej juve në deve. Po ecin. Farakibna fasirna kemi hyp çdo njëri në kafshën e tij dhe kemi vazhdu udhëtimin. Pa falin hala sabahin. Ka dal dilli. Hatta idha irtafa'at ash-shams nazal. Sa deri sa dilli ka lind e ka marr pozicionin e tij pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tash është ndal dhe i ka thon Ebu Katades pruma me thon një farloj si me thon strajtse një thes i vogël po prej lëkurës për para i kanë përdor për uj ajo kun e Ebu Katades personale thot Ebu Katade ka pas shumë pak uj pejgamberi sa me kalyp ka marr avdes veç pejgamberi alayhis salam këtu në gjashtëve u ka thon pejgamberi ju merrni tayemum thot kam bet shumë pak uj thot më ka thon ihfaz alejna midhëtëka fa se jekunu leha nabaa. Kërja ka këthy këtë, me thonë këtë strajtësen prej lëkurës, ku e kanë rujt ujin, mas i ka marë pejgamberi avdes, ka mbetë shumë pak uj, i ka thonë e bukatades, runa këtë uj, se ky uj, këti uj ka me ndohë një hata e madhe. Ka me ardhë pak do kohë, këti uj, ky uj ka me ndohë një hata e madhe për këti uj. Pejgamberi vetëm po lanson informata, që të gjitha ishin gajb, ju tha, deri nesën sabah ka uj, e dike pejgamberi e sa. Allahu e këmsu. Tha edhe këtë uj ruje mirë, këtë uj ruje mirë, se këti uj ka me ndodhë diqka. Kemë me pa pak ma uon që ka ndodhë me këtë uj. Mur avdes pejgamberi e sa vetëm, vetëm a i mur avdes, të tjertë, u tha mërë një të emumë. I tha Bilalit, ngritë të thire e zonin, ka dal dili. Thire zonin, i falen dyre qate sënet, edhe pastaj e falen farzin me gjemat. Masi kishte dal, dili. Pastaj, thot Ebu Katade, wa rakiba Rasulullahi sallallahu alaihi sallam, wa rakibna ma'ahu, hypi pejgamberi sa mbi devën e ti, edhe ne hypem mbi kafshët tona, dhe e fillum udhëtimin me një zonë shokët për para, Thot Ebu Katade. Fa gjaale ba'duna jehmisu ila ba'din. Thot Ebu Katade, në gjashtit fillum kadale me zo dvogel, po i folim shoqi-shoqit, sabahi na iki. A thu val, cili o qefareti i kësaj pune që ne sa dhe bënem. Si mundemi ne me shpagu humbjen e sabajt. Shoqit po i folin vesh me edukat, jo me zo, jo me ju drejtu pejgamberit e sam. Atëherë, pejgamberi e sam,
po i ndin këto përshpërima, këto komente me Zot vogël, dhe pejgamberi e kuptoi çka po i mundon shokët e tij dhe u tha: "Amma lakum fiyya uswatun?" A nuk jam unë shëmbëlltyra juaj? A nuk më keni ju mu yrnek dhe model? Demek, unë ju tregova si do të me vepru. Dhe pejgamberi e sam u tha atyre, emma innehu lejse fin naumi të fëritun. Thot, gjumi nuk është që neve në ka bo, ne me elon namazin me qëllim. Gjumi është arsy, është yzër. إنما التفريط على من لم يصلي الصلاة حتى يجيء وقت الصلاة الأخرى ثت مسكويدس نجليجنس بابر جيتسي është kur dikush parsi elen namazin i koha deri sa vjen koha namazit tjetër ndërsa ne kemi pas yzër na kanë dhënë gjumi lodhje thot nëse dikujt kështu i ndon atëherë ai e fal namazin në momentin kur i kujtohet, ose kur i del gjumi, ose kur i vjen rasti i parë dhe mundësia e parë. Pas kësaj, pejgambera e sam, po do një të regu një informat të tret, po që këta të shtatit nuk e dishin që ka ndodhë, pejgamberi nuk ish me shok të vend, po prap Allahu e kish mësu për një sen që ishte më shëfësi. Pejgamberi u tha, më të raunen nëse sana u, tha, nuk e dini ju që ka kanë bo të shok tonë para neve. Tash këta shokët e pejgamberit që ishin përpara një grup i madh, këtu kishë ndodhë diçka. Pejgamberin e kishë mësua e kishë informua Allahu. Kur janë ndalë ata me falë sabahin, e aty u konë në mesin e aty në njerëzve, si ulltar Ebu Bekri dhe Omeri, kur e kanë pa, kanë thonë e kanë ahu pejgamberin, ale islam. Pejgamberin së mene, kanë njës tash, këtu një farlej, zhur me u bo, kalin një mos pajtim, tash do kanë thonë, a thu pejgamberi a o para neve, dhe tjerë kanë thonë, a thu o mas neve. Edhe ja kanë njës kapak një farloj mos pajtimi, një farloj zhurme, po prishet qëtësia, po prishet regulli. Dhe me njëherë kanë reagu 12 mëjtës, 12 menqurit, 12 devatëshmit, Ebu Bekri dhe Omeri, radiallahu anhuma, kanë thonë, pejgamberin alesam e kemi mbrapa. Këta zhurma gjitë që kanë thonë, e kemi për para. Ku pëdin ti? E ke pa? Ku pëdin? Thot se ne edhim se është synet i pejgamberit a.s. Aj kur është në ultim, është ligj i ti që aj nuk del i pari, por rin i mrami. Kur nuk del parashokve? Rin i mrami, më usiguru, mos po indodhë diqka shokve të ti dhe bashkulltarve të ti. Edhe rin i të qetë, keni më ubin, prit një dhe pak, veç dhe pak, keni me pas e kështu është. Shumica u qetësun për arsye se Ebu Bekri dhe Omeri ishin autoritet, ishin personalitet dhe më diturit prej sahabeve dhe u qetësun. Thot Ebu Katade, u falë sabahi, u boni falloj muhabeti, u boni falloj zhurme, po kalojnë minutat, po kalojnë ora. Thot Ebu Katade, fentehejna ilë nësi hinë më të dënë në haru. Thot, gati kur u bo gjysa e ditës, thot, mbritëm na. Këta të shtatit me pejgamberin, mbritëm, të shokët. Wa hamje kulle shejin, ga tash filloj edhe nëzeti, filloj dili, koha më nëze, wa humje kulon, si kanë pa pejgamberin e sam, kanë fillu ata gjithë, ja Rasul Allah, helekna, atishna, ja Rasul Allah, u bënëm helaq, jemi kashkatërojemi prej etjes. Kanë lunë 24 orës, kemi pjoj, kemi esë të natën, jemi lëngë, pa gjumë, tash po dënë edhe vapa e madhe në zeti më ardhë, helekna ja Rasul Allah u shkatrumë, pe etjes. Pejgamberi a.s. u tha, la helaka alejkum, s'keni mu shkatru, s'keni mu shkatru. Pastaj, pejgamberi a.s. tha, atliku li gumeri, u tha dikuj pe shokve, bashkulltarve, tha, mas jelni, tha, me, ulemaja të rëgojnë terminologjin në të fjallorin e haditheve, të rëgojnë gumeri një farloj, unë për e qëj një farloj shole, gotë, po si një farloj tengjere e vogel ose një sahon, që jo konë personali pejgamberit. Thotë birmani ato, në një farloj ene. Thotë Ebu Katade, më sahroni Ebu Katade, nëse kjo është akteri në gjarjes,
Rolin kryesor e ka kënë këtë ngjarje. Rolin kryesor, kjo është rolin kryesor këtë muhabet e ka. Thot, më tha pejgamberi alayhis salam, bjerma atë strejtësen që kam bet, qka kam bet? Pakuj, bjerma. Erdi momenti, i qati uj pak që pejgamberi tha ruje, s'ka me pi, se kjo uj këtu ka me dalë diçka shumë e madhe. Edhe pejgamberi alayhis salam e mori pejgamberi alayhis salam, ja japi këtë farë, këtë sahonin e vogël, ja japi e bukatades, e mor vet atë strejtësen e lëkurës që kish mbet pak uj, pejgamberi alayhis salam po fillon me e derdh ujin, edhe po i thot e bukatades, filla edhe shërbej njerëzit një nga një me pi. Ky është kreti ton natën e kish rujt pejgamberi alayhis salam, ish lodh, pa gjumë, e kish kap etja, s'pi thot pi parë, ja, ti bën një hizmet, këtë të në shokëve tu. Kur e pan njerëzit, prej lodhjes, ulltimit, etjes, u bo një farë loj harakame, u bo kalablok, janë isën më ushty. Tabi, normal, tetur, pejgamberi alayhis salam, tash për me tregu se muslimant janë njerëz të sistemit, muslimant janë njerëz të dukum, muslimant nuk janë kaotik, edhe halakamgji. Ta vlazdi, të gjithë të të pini, a moshti, moshti. Krejt keni me pi, veç sabër, pakren, sistem. Islami është feje regullit. A për momentin halakami mi krejt, Allah i në rujtja, Rabbi. Pse? Pse nuk kemi musliman si duhet, për ato nuk kemi në sistem. Momentin kur bëmi musliman si duhet, kthehet sistemi. Se feja islami është feje e sistemit. Pejgamberi, ata për një moment tash pak i kapi egoizmi, du me pi unë e i pare, unë jom edhe, pejgamberi, katal, të gjithë keni me pi, garantoj, të gjithë keni me pi, veç mos dalim pe sistemit, Allah ile. Edhe fidhun një nga një, deri sa pin uj të gjithë, prej qati uj pak që kishë me, mbeten dy njerës pa pi uj, pejgamberi a.s. edhe kush, e bukatade që i bëjkë hizmet muslimanve, edhe kur meten këta dytë, Ebu Katade radiallahu i tha pejgamberit alayhis salam, jo, i tha pejgamberit, i tha pi, tha ja Rasulallah, une nuk pi para teje. Pejgamberi alayhis salam i tha, inne saqi el qaumi akhiruhum shurba, tha pi ti, tha se ai që ju qet uj të tjerëve, ai duhet me pri, ai duhet me pi imran. Kjo është një regull, një etik që na mëson pejgamberi alayhis salam, nëse ti i bën hizmet dikuj me uj ose me çaja ose me buk, ti, në momentin kër e ke marrë këtë detyrë me i bojë zmetë dhe me i shërpi muslimane, ti je i mrami që hanë ose që pinë, që shtu në kam. Pejgamberi tha, i pa, aji që i bën hizmet tjerëve, pinë i mrami. Këtë dhe plesë tonë në kam su. Se pe pejgamberi të kanë marrë këtë edukatë, babgjusha tonë. Piti e bu kata dhe deri sa e ngopi etin e ti, në fund piti edhe pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam. Edhe kështu përfundon këtë regim. Hadithi është i vërtet e transmeton Imam Muslimi, Imam Bukhariu dhe shumë e shumë të tjerë me verzionet të ndryshme. Që kjo është ajo ngjarja që ne sonte për ju e kemi zgjedhur. E tani do të fillojmë prej fillimit prap me analizu këtë ngjarje dhe këtë ndodhi. Ku autori këtij librit, një shejh, një hoxh shumë i madh, Omar Suleiman Al-Ashqar, Allahu e rujt dhe i jap shëndet, i cili jeton dhe vepron në Jordani, doktor akademik shkencë i shkencave të shariatit, e ka analizu këtë ngjarje dhe i kanë nxjerr diku më shumë se 40 mësime. 40 dobi prej kësaj ngjarje, ne do t'i lexojmë disa prej tyre. Dobia e parë prej kësaj ndodhie. Mësimi i parë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u ngrit dhe i informoi shokët e tij se deri në ditën e nesërme nuk ka ujë. Se krejt ai relacion, krejt a i vend ku pejgamberi alayhis salam me bashkulltarët e tij ulltonin, nuk kishte ujë. Dhe ju e dini se Arabia Saudite karakterizohet me shkretira. Por atë pejgamberi alayhis salam në mënyrë pedagogjike, shiqoni me çfarë stili, edhe mënyrë shumë pedagogjike, mënyrë indirekte ju tha atyne, ju ndash flani sonte, shtu ndaluni, ndash esni ka dale, mënyrë indirekte, krejto, ju direkt, se ti kur i ki shokt me vete, bashkulltarë, edhe pse mi shok, edhe pse mi vlazën, edhe pse duhemi, po kur ka lodhje, kur ka mundim, kur ka sfida, kur ka munges të ushqimit, ujit, nëse nuk din me komuniku me ta, me gjuhën, që
përket me rrethanat dhe hallin e tyre ata trembelohen. Ani pse janë shokët e tu? Trembelohen. Po jam lodhët se ka njerëz dikush e ka sabrin më të vogël, dikush e ka sabrin më të madh, dikush është më I fortë, më I fuqishëm fizikisht, dikush është më pak. Pejgamberi e sa u tha, vazhdi, dej nesër u iska. E tash na shtrejuni. Këto fjalët e mia jo na iska thon këtu. Po ata çka thanë? Çka tha Abu Qatade? Çdo njoni filloi me hec dhe nuk I interesoi ke për shoqin e tij. E mor vesh ec ec se sa më parë duhet të ketë distancë me kput. Kjo është një mësim shumë I madh që pejgamberi alayhissalam na ka mësuar neve kur je ndonjë udhtim, je me shok, nuk është më rëndësia jon me 10 njerëz, më pak apo më shumë, gjithmonë se mos pejgamberi alayhissalam thotë kur jon 3 musliman, një e zgjidhin më kon, e mirë udhhec, muslimanët janë ka sistem fenton në vllazë. 3 veta ju nisë me shku pepe e zdejnë Prishtin, njoni do të më konë Ciceroni, se tash jemi nisë me pepe e zdejnë Prishtin, njoni thotë kur të mërim që aty të avjano, do në kani mafiato. A gjithri thotë, more buru në kom takim nona 10, mja nisë në ungërsa balok e mika jo, para të zgjidhet udhetësi e miri, edhe qështë të thotë këta tjetë këtë të ndigojnë. 3 veta pejgamberi ka thonë kurion, minimumi 3, sa ma shumë, Anarhia është me madhe dhe ne kur shkojmë në haqë e kemi padhe në këtë haqë si në u rebeloshin haqilert Musafir të Allahut rebelohen pse lodhen kanë ardhë heret në Arafat kanë dajtë të nditë në fushën Arafatit derin për ndimin e djeli pastaj një nisë në fushën e Muzdelifes kanë qëndru tër natën e kanë falë sabajnë Tash vjen momenti me shku me I gjujt guralecat e parë, me I hek I hramat, me u kthy në hotel mas 24 orëve, gjest të komoditetit, mu akomodu dhe me ju afru, me ju kthy komoditetit, jonë lodhë, nuk jonë veç haqilerë të Kosovës, jonë me miliona haqilerë, edhe tash të prit autobusin, esë kur t'ja nisin piskam të britmat. Musafir të Allahut, me I hrama, jonë ardhë me kry haqin që është gjati grave, Lishan sabri. Po na I kena pagu 3.000 euro, a I tjetë dhe po kështu, a I tjetë I kështu, a I Allah, ja. Kur këthe në hotel, lahan I ekin I hramat, pushoj një dy orë, thojnë, a I bre hojzë ma bon halal, po jëmë korit pasha, I bre më shëj sabri, a I tjetë, a u gripun dhe ta shovon, kur ishte momenti, u koritet. Ta shti qatë dursh, thujt, hajdo është ta qesh një darë, ka një zilë, u gripuna, ti e kryte punen, I bo në kar këtë njerëzit. A tjore dhe tjore në konë haqilok që shpedin këta shumë mirë, se ju ka bo vakia, I kanë pa. Pejgamberi a.s. u tha shokëve të tyre. Nesër në mëngjes kemi mu taku me ujë. Rezerva nuk kena, Allah unë andih moftë. Më thonë pejgamberi a.s. e ka marë në konsiderat gjendjen aktualet të bashkulltarve të ti dhe ka komuniku me ta me gjuhën që ata e kuptojnë. Që kjo është një mësim shumë I madhë për ne, qysh me komuniku me njerëzit për katë kërë kanë një gjendje të caktume. Mësimi dytë, pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, nga ky udhtim na tregon se është e lejuar fetarisht në aspektin shëriatik me udhëtu dhe natër. Nëse ti e ke një yzer, e ke një obligim, e ke një takim, udhëton natën. Ani pse pejgamberi alejhi wasallam, në shumicën e udhëtimeve të tij, nuk ka preferuar me udhëtu natën, por pejgamberi kryesisht ka udhëtu kur? Mas namazit sabaut, e ka falë sabaun edhe I ka nisë udhëtimit e ti. Mirë për në rastet caktume, për arsyt caktume, lejot edhe udhëtimi natën. Një mësim tjetër që marim nga kjo ndodhi, është se nga kjo ngjarje kuptojmë se pejgamberi a.s. ka qenë njëri I thjeshtë, sallallahu aleyhi wasallam. Mas I ka udhëtu tër ditën, kur ka fillu me ra nata, pejgamberi o kotë, njëri thjeshtë. Dikur o lom, dikur e ka kap gjumi, dikur I ka ik namazi, dikur është e shtu krejt këto jonë, fakte dhe dëshmi që të regojnë se pejgamberi a.s. në kuptimin fizik ka qenë njëri, e thjeshtë, shikur të gjithë njerëzit. Mirë po, në aspektin shpirtërorë dhe në kuptimin e gradave, ka qenë I vequm dhe I zgjedhur I Allahut, I kurorzum me gradën e pejgamberis. Për ndryshe, pejgamberi a.s. në kuptimin fizik ka qenë njëri I thjeshtë, për shkak se Mas dhekës pejgamberit e sam, kanë dalë njerës që e kanë deviju fejnë dhe si rezultat I devijimit dhe lajthitjeve të tyre, kanë fillu për disa njerës saktumë,
për disa autoritetet caktumet të tyre, me i bëha ta si kur ata nuk jo njërës tjeshtë. Për me kuptu këta ma mirë, ta si edhe shembulin. Gjemati i devijum i sufive, dërvesht shehlerët. Shehlerët dhe shehat e tyre i paraqesin para botës tjetër, sikur këta nuk i ka bu nona dhe baba. Sikur këta jonë në kuptimin fizik njërës tjerë. Sa që, edhe në Kosovën tonë për fatë keqë para luftës, në qytetin e Rahovecit, ka pas me mija njërës, me vjetra mija njërës, që e kanë pas një bindje se shehun e tyre nuk e ka plumi. Edhe, dhe gjëmi, nuk e ka plumi, nuk mbytet ai. Dhe kjo bindje, ata kanë qenë gjendje mu mbyt vetë, edhe u konë gjendje mi donë, a beson që shenjë se ka plumi, apo ta e ki kokën, hek ma kokën. Se i kanë bindje, i kanë manipulu, u a kanë shpërla të rumi. Po Allahu Dhul Gjelal me caktimet e ti, për me bo që kjo mentaliteti që roditum, me i dalë boja kësaj pune, me të regu se ju ko këtë që roditum, atë njeri e kanë vra ushtëria e shkija. Mora, a nuk dhe që ju këtë njeri se ka plumi? Allah e ka plumi që Bismillah, Allahu Ekber, bum. Nuk ka ati ajgare. Nuk e kemi na, unë e mora si shemull, s'ka murejti me atë njëri asme kur gjën. Ne i dojmë njerëzit edhe i miqësojmë sa janë të mirë, sa janë musliman të mirë, sa janë afër Kuranit, sa janë afër Islamit, dhe i urejmë sa janë lagë dhe dyshmona. Ndryshe asë nuk në kanë marë token, asë dyqanin, asë bërës në kanë, asë ju kemi, alhamdulillah, pëtan. Po kush është afër Islamit, ne i dojmë, i miqësojmë, ata që janë largë, i urejmë dhe i janë miqësojmë. Feja jonë. Kështu na mëson fjala la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Por ata, nëse pejgamberi ka qenë njëri i thjeshtë, në kuptimin e anës fizike, çdo kush tjetër është njëri i thjeshtë. Tha, shehi jam, tha, nuk kanë bukë. Qështë? Tha, ja, aj, nuk kanë bukë. Tha, aj, e mbanë shpirtin gjallë me ziqër, tha. Tha, aj, s'kanë bukë. Aj, pejgamberi, a ka kush që ka bo ziqër ma shumë se pejgamberi, tha? Kur në njëtë zotit? Elaj, vallaj, ka hongër bukë, sa unë tu. Tha, kur unë tu e lodhë, shumë e lodhë. Tha, shehi jam, tha, kur natën flenë? Qështë ma në flenë? Ja, tha, me syqel flenë. Qështë ma, elaj, e kam brita gradën në eltaj. Ai Resulullah, gradën më të lartë të mamia Allahut e ka mbri Muhammed Mustafa i Alizam. Që s'mundet kush tjetër me mbri ndeve, gati urzu e ka kap gjumi, po të kap tabisit kap gjumi. Njeri? Ha, do të thonë feja jonë është fe e pastër dhe nuk lejohen devijimet le dhe lajthiqet për autoritetin e askujt. Një mësim tjetër është që marrim nga kjo ngjarje dhe nga kjo dëlli, është se dhe kjo të cilën e transmeton Abu Qatade, po edhe ai versioni i Umran ibn Husajnit dhe i Bilalit radhiyallahu anhu me pak ndryshime po me ngjashmëri të madhe, qesin pa përball adresës dhe autoritetit pejgamberit alayhis salam disa dëshmi të mëdha që tregojnë pejgamberin dhe profecinë e Muhamedit alayhis salam. Që kjo ngjarje na i qetën pa disa mrekulli, mucize që janë fakte që të rëgojnë se pejgamberi a.s. ka qenë Resulullah. I pari, pejgamberi a.s. e ditit ardhmen për ditën e nesërme, kur u tha atyre se nuk do të kemi ujë deri të nesërmen. Gajbin, mshefcin, të ardhmen, nuk e din as kush pas Allah, për pas, kur Allahu mundet mi azbulu të dashurit ti, si kur në rastin ton pejgamberit a.s. për ditën e nesërme. Fakti dytë, është se pejgamberi a.s. e Abu Qatades kur ja kërkoj ujin dhe mori avdes dhe mbeti pak uj, kërkoj prej Abu Qatades qka? Me rujt atë uj dhe i tha se prej këti uj ka me ndodhë nesër, diqka e malë. Edhe kjo ishte një mrekulli që pejgamberi a.s. e shpalosi perden e të ardhmes në lidhje me këtë ngjarje. E treta, pejgamberi a.s. mas e falen namazin e sabaut kur kishte lindur djeli, u tregoj shokëve të ti për një mos pajtim që kishte ndodhë të ata që ishin shumica, kur ata fillun mos pajtimin e tyre se pejgamberin a thu e kena përpara, e kena mbrapa. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me autoritetin e ti, si i zgjedhuri dhe i dashuri Allahut, me mucizet mrekullit e ti, bëri që ky uj i pakt të shumohet. Dhe kësi raste kemi shumë gjatë jetës pejgamberit e sëmë, në fund të ligjeratës dhe të përmendim 3 apo 4 hadithe që kanë të bëjnë vetëm me ujin, po ne edhim se kemi raste kur pejgamberit i kanë ofru pak ushqim, dhe pejgamberi alayhis salatu wassalam me autoritetin e ti, me duat e ti, si i zgjedhuri Allahut,
ka bo dua dhe Allah Azogjel e ka begatua të ushqim dhe ushqimi i 4-5 personave u ka mjaftu 10-10 personave fal duave dhe bereqetit pejgamberit alayhis salam. Veçan vetëm për Resulullahin sallallahu alaihi wasallam. Se mos më dalë në i sheh e me thonë unë e bëj dua dhe bereqet edhe hani ju pej bereqetit. Tu ka kësi fatkesisht edhe në kohën e sodit ka. Thotë a shehi e ka prek, kur e prek shehi, kur i puna, bëhet bereqet. Alhamdulillah në pej ne nuk kemi kësi probleme, jemi të lirum për i këtune njerëzve mashtrus e manipulus, po për fatkeq në Kosovë ende ka kësi njerëz. Kësi njerëz që manipulohen për fatkeq, i kemi shumë afër në Gjakovë, edhe në Rahovec për fat të keq, Zoti drejtoftë ata. Prej mësimeve dhe dobive që nxjerrim nga kjo ndodhi është se Ebu Qatade ishte një burr i vërtet, i cili prej momentit të udhëtimit deri tërë natën, deri në kohën e sabahut, ishte kujdestar i pejgamberit alayhis salam dhe burrat e vërtetë, vëllazër. Burrat e vërtet, ata që janë burra, ata e tregojnë burrninë e tyre në momentet kur ka mungesë të burrave, ata dalin thonë ka dalë se ka burra. Ebu Qatade ishte njëri prej këtyre burrave të vërtet. Allahu ia shtoft Kosovës burrat e vërtetë dhe umetit islam. Se kemi krizë të madhe për burra vëllazër. Se më konë që Kosova kishte me pas burra të vërtet, po edhe umeti islam kishte me pas burra të vërtet, gjendja umetit nuk kishte më konë keq fare. Po në munges të burave janë prezent burecat edhe mashkujt e këqi e të ligë, edhe të një bot halakam, edhe nuk ka fitore e nuk ka suksese, se Allahu të baraka wa ta'ala në Kur'anin famlart ka thonë, minë el mu'minine rijalun, prej besimtarve ka bura. Besimtar jonë, ama për pas janë besimtar jonë edhe bura, që din me sfidu, din me i rezistu sfidave, presioneve, problemeve, telasheve, tregojnë rezistencë, e qesin pah burnin e tyne atëherë kur kërkohet dhe e japin provimin me faqet bardhë. Sikur Ebu Qatade, i cili tërë natën, i lodhur edhe ai, ka ndajt afër pejgamberit alayhis salam, mos murzu pejgamberi sallallahu alayhi wasallam. E ka haru lodhin e ti, e ka haru gjumin e ti, vetëm me i bo hizmet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Po ashtu, kjo ngjarje na jep edhe një mësim tjetër dhe na tregon dashurin e shokve të pejgamberit alaihi wasallam për Resulullahin alaihi wasallam, sikur se e pam kujdesin e Ebu Qatades për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Një mësim tjetër nga kjo ngjarje është se pejgamberi alaihi wasallam praktikisht na mëson se kur dikush ta bën një të mirë, ti mas paku duesh mu lut për to. Sikur pejgamberi alayhis salam, kur i tha kush je ti, tha jam Ebu Qatade. Që sa ko je ti u kujdes për mu, tha prej fillimit, tha Allahu të rujt, Allahu akbar me bo këtë doa pejgamberi për ty. Tha Allahu të rujt, tha sikur ti e ke rujt, të dërguarin e Allah, me bo njëre pejgamberi alayhis salam doa për ty, Allahu të rujt, u kry punën. As iblisi, e as argat e iblisit së mundën me të bo zararë. Se doaja pejgamberit e sam pranohet Allahu dhul gjenat. Nga kjo, marim mësim nga praktika pejgamberit, kur dikush ta bën një të mirë, mas paku ti thuj, Allahu të shpërblef, Allahu të rujt, Allahu të lash gjithat mirat, Allahu të adhjetin, Allahu të rujt për gjehnemit, Allahu të rujt për çdo problemi, për çdo rreziku. A e ke vështirë? Kjo është më e pakta në edukatën tonë, si musliman. Kur dikush ta bën një të mirë, nuk ka më rëndësi ajo e mirë që ta ka bo, sa është ajo e mirë. Ma e fakt ati lutësh, kjo është etika, këto jonë raportet e muslimanve njëri me tjetër. Një mësim tjetër që marim nga kjo ndodhi, është se shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kanë qenë të edukum maksimalisht për balë autoritetit pejgamberit alaihi wasallam dhe ata nuk e kanë lëndu dhe nuk e kanë cenu autoritetin e pejgamberit asë një herë, asë në formën më të voglën. Edhe kur është kërku me zgju prej gjumit pejgamberit alayhis salam, me zgju për me falë sabahin, ata nuk kanë shku me zgju me prek paka me thirë, se e kanë ditë se pejgamberi alayhis salam ka flajt vetëm me sytë ti, zemra ti asnjëra nuk ka flajt. Kjo është për pejgamberin. Se pejgamberi alayhis salam edhe kur ka pa ondra, ondrat e ti kanë qenë shpallje. Kjo ka qenë vetëm për pejgamberin alayhis salam. Dhe nuk mundet asnjë shek tjetër me thonë
Allah unë flej me sy qel. Ha? Ja, veç pejgamberi nuk ka flejt me sy qel, ka flejt me sy ushen. Ama zemra e ti nuk ka flejt. Duke e dit sahabet se pejgamberi mundet duke qenë në gjumë, është duke e pa një ondër dhe ne i dim ondrat e pejgamberit, sahar Allah të barë këtala në për njët andrave i ka mundësu pejgamberit me pa pamje dhe fotografi të gjennetit e gjennetlive, gjehnemit e gjehnemlive e kështu me radhë, ata janë frigu me zgju pejgamberin e lisam, se mos po bon penges për shpallin. Kështë kanë zgju pejgamberin e lisam? Omeri. Në ngjarje tjera, ndodhit tjera, na tregojnë se Omeri ka qenë prej njerëzve të rallë që e ka pas guximin me qu pejgamberin e lisam prej gjumit, po edhe ai nuk e ka qu pejgamberin e lisam prej gjumit duke e thirrë ose duke e prek. Ka bëu dhikr me Zot madh, thon la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Pejgamberi u qu. Omeri radhiyallahu anhu, shiçani, iskat usta, usta i vërtet. Unë shkoj që pejgamberi e lisam, ama jo me thirr, jo me prek. Po Omeri ka qenë një njerëz me zë të lartë. E ka pas zërin e ti kumbus, burri ma, ka thonë, la ilaha illallah, Muhammedur Rasulullah, u qupe gambire, u qupe gambire, a.s. prej dhikrit që Omeri e ka bo, e qëlimi ti u konë me qupe gambirin, sallallahu a.s. Këtu ne e marim një mësim shumë të madhë, antarët e familjes kur dënë me i qupe gjumit, shko një hinë shkel, la haule vë la kuvët e illa dhila. Disa njerës në gjum janë trondë, se gjumi, është deka e vogël. Kurani na mëson se njeriu kur është në gjumë, shpirti del prej trupit. Dhe ka njerëz mundën me kënd të lodhur, po ka njerëz që gjumin e kanë ashtu të rëndë dhe të komplikuar. Kur vjen namazi i sabahit, ti e çon ai mundet me çaj, ti mundet ku e di? Kadale, se çora qysh na ka mësuar Omeri radhiyallahu anhu, si duhet me pas kujdes edhe kur e çojmë dikon prej gjumit. Një çështje tjetër që e marrim nga një dobi tjetër që marim nga kjo ngjarje është se në këtë ngjarje dhe në këtë ndodhi shihet autoriteti dhe dija, ilmi i madh i Ebu Bekrit dhe i Omerit radiallahu anhuma, të cilët ishin orientus dhe e qetësur mos pajtimin i cili lindi se ku është pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i cili nuk ishte prezent me pjesën më të madhe të bashkëudhëtarëve të tij. Një dobi tjetër që e marim nga kjo ngjarje është se gjumi është një arsy që normat e shëriatit, regullat e shëriatit e konsiderojnë gjumin si arsy edhe nëse të ikë namazi. Dhe ju e dini pejgamberi a.s. thotë në tri raste lapsi nuk regjistron. Qka dhe më thonë lapsi nuk regjistron? Nuk regjistron punë të tua si gjuna në tri raste. Raste i parë kër jenë gjumë, njeri u edhe nëse e bënë do një gjuna, kër është në gjumë, nuk konsiderohen gjinat. Rasti i dytë kur i bën gabimet edhe gjinat prej ose prej padijes. Rasti i tretë kur dikush detyrohet me bën një punë të keqe dhunshëm, dikush e detyron, atëherë nuk e ke gjinat. Për ato u ka ik namazi sabahit pejgamberit edhe këtyre gjashtë shokëve të tij, mirë po ata kanë qenë në gjumë. Dhe pejgamberi alayhissalatu wassalam na ka mësuar si me vepru në momente edhe në rast mas parë të pejgamberit alayhissalam ka jap urdhër mu qua dhe me leviz prej ati vendi dhe pastaj me marë avdes me e thirë rezanin, me e falë sunetin edhe gjitha këto, ashtu si kur se na ka mësu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Kur jemi tek gjumi o vëllazër, këtu është pa tjetër me e bo një vrejtje shumë më rëndësi. Gjumi është arsy nëse të ikë një namaz. Mirë po jo ti me ranë gjumë i pa kujdeshëm dhe mos me i marë se bepet dhe mos mu kujdes për me erujt namazin, se pejgamberi kur vendosi mu ndalë dhe mos me e vazhdu rukëtimin e ti, vendoj përshu, tha letë narun dikush, kon, namazin, dikush letë amerë për siper dhe letë botë kujdesarë mos me na ikë namazin. E ti tash bjen me fjetë, edhe nuk e bën alarmin, nuk e ke orën, edhe që është nënë caati dhe thush, a i... Ky vit më qunë gjasht me falë sabajnë, edhe në të, ajë cuj se nuk më shkruhet për gjuna. Po ti se bone alarmin, e ki bo dyra alarmin, tash telefonat ti jepin 3-4 alarma mundësi me i bo. Ose ka mundësia çdo 2 minuta, ose çdo 5 minuta, ose çka dush i kemi sot mundësi të shumë të mira. Ose e porosit grun, nonën, babën, vlanë, shokin, shumë për sabah.
po të nxënë gjumi i ke marrë sebepët, ti ke yzer dhe nuk e ke gjuna. Po i ranë gjumë me flejt, si kurse jenë firdaus në gjennet, e i qosh, a, kjo a i gara, kjo nuk në regull. Ha? Për ato, edhe prej kushteve që duhet me i marrë parasysh për me rujt namazin e sabajt, për pas që duhet me bu alarmin, ose me porosit dikon me të qu për sabajt, Duhesh me pas kujdes edhe mos me ndajt natën vonë deri në orë të vona, ke haram. Se sa ai që rin deri në orë të, edhe don me fal namazin në orë 6, ai qëllimisht e ka bën jetë mos me fal sabahin. Ja hoj mos e rond po fol. Unë s'po fol i rond. Po ti ja ke bëj smetin që shto burr. Se në orë të don me ra me flet, e don mu qun 6, është shumë problematike. Se je i mulisur, je i lodhur nga pagjumësia, nga lodhja e ditës. Para ta pejgamberi sa më dini ka thon nuk lejohet me ndajt i zgjuar pas namazit të yatsis për pas tri raste. Vallai hoz bre, abra keni film i mirë. Filmi ka shumë i mirë, po xheneti më i mirë. Filmi ka shumë i mirë, po ime. Se kom babo po të besoj që ka shumë i mirë. Po xheneti është hala më i mirë. E tash ti zgjidhe apo don xhenetin apo don filmin. Para ato vëllezër, Allahu na fal dhe na drejtoft e na përmisof të gjithëve. Do të jemi të kujdesshëm për me rujt kohën e namazit në përgjithësi, duke fillu prej namazit sabat e gjitha kohërave tjera, po koha namazit sabat është më sfiduese. Pastaj një mësim tjetër që marrim nga kjo ngjarje dhe kjo ndodhi është se pejgamberi alayhis salam kur i doli gjumi dhe i kishte ik namazi sabat dhe i pa rrezet e diellit mbi shpinën e tij, punën më të parën tha të largohemi prej këtij vendi. Pse ka kallzuar një hadith tjetër, hadha manzilun hadarana fihi shejtan. Tha kjo një vend që ka arë shejtani, qovni të livritim për këti vendi se këtu ka arë shejtani. Ulemaja thonë, nga kjo hadith, nga kjo koment, nëse të ikë një ditë namazi sabajt në dhomen ku jetë të fjetë, fale namazin e sabajt në një dhomë tjetër se në dhomë aty ka arë shejtani. E me vëmë janisa me i këshyrë këto hadithën në shpia tona, Pak shpia në pej mesin që në kotë namazit sabajt nuk ladrojnë shejtanat e udhu billa. Allah në arrujtja rabbi. Në shpia tona të pes ladrojnë shejtanat e iblisat. Ladrojnë shejtanat. Bilem ju e dini hadithin pejgamberi alayhis salam thot kush nuk qot me e falë namazin e sabajt, leta din mirë se ka ardhë iblisi e ka urinu në hundin e ti. Hadith sahih. Vjen iblisi urinon në hundin tënde. Për ato pejgamberi sa më kalon kur qosh për i gjumit, unë po mundona me fiskat ma shumë me ja u kalu zonit që po flasin atë nëllë, ato s'po nalen. Wallahi, unë disare ka ndohë kështu më jenë turp me ndërprej. Turp? Kjo për juve burave me ndohë është turp, e lemo për i grave që duhet të kenë një turp halau ma të madhë. Për që kemi anë gjami? Kemi ardhë, asë kush për juve nuk ka ardhë i detyrum. Keni ardhë me dëshirë, me qef, me mësuket fe. Me mësuket fe. Dhe kjo është ibadet. Dhe na po flasim për fen ton, po flasim për Resulullahin alayhissalam, po flasim për xhenetin, për xhenemin, dikush se mshel gojën çe 20 minuta. La haula wala quwata illa billah. O Zot falna ja Rabbi. Kjo është turp. Kjo pa komento në zdiçka më thon më shumë. Për ato vëllezër, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u largu nga i vend, e ndroi vendin pas se këtu ka ardhur shejtani la'natullahi alayh. Pastaj një mësim tjetër që marrim nga kjo ndodhi Pejgamberi kur e kërkoj ujin, vetëm ai mori avdes. Të tjerëve u tha merrni te emum. Mirë po, ta jo pjesa me e madhe e bashk udhëtarve të pejgamberit që ishte ati Ebu Bekri dhe Omeri, ati kishte ndodhë edhe një problem tjetër. Se njoni prej bashk udhëtarve kishte qenë gjynëp. Dhe kur ka ardhë kuha namazit me falë sabajnë, ai nuk është bindë se duhet me marrë te emum për me falë sabahën. Dhe Kur e pejgamberi alayhis salam u bë bashk i treguun pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i treguun thon filoni kur ka ardhur namazi sabahit ka pas nevojë për ujë me marr gusul ne i kemi thon merr te imum mu fal ky s'ka pranu pejgamberi alayhis salam si mësues i vërtet si edukator i vërtet nuk filloi tash më njëherë me kthy gishtin edhe me qortu I tha, thirma një filonin, dërë me konfirmu ma s'parti rrasë. Aj, nuk o që nuk ju besën krejt atë në dhjetra njerëzve. Edukatori vërtet. Po du me ditë ta sebepin, shkakin, pëse s'ke marti të emë. Të kanë thonë.
Ta ja Rasulullah, mu nuk ma mur mendja që me te e mu më në muj me e largu pa pastërtin time. Nuk mu mbush ke mendja. A jo, ha në fejnë tonë kështu është. Për ato, dhe më dhënë, në fejnë tonë, feja jonë nuk matet me mendje. Ani pse logika dhe mendja dhe arsyja dhe argumentet logike e kanë vendin e vetë pa kontestushëm, po në fejnë tonë nuk i kemi ne përfundimisht parametrat e logikës që me thonë mendja njeriut e ka fjallën përfundimtare. Ja, fjalla përfundimtare i takon Kur'anit edhe i takon fjallëve të pejgamberit a.s. Pa në varsisht mendja jote a pëlqen, punë e madhe. Se kemi gajlin a këtë punë. Para 14 shekujve, pejgamberi a.s. Po du me bo një degresion, po du me dalë për këpëjtemis, po këto që ka po e thomë kjo parim shumë rëndësishëm me vlazër. Se ne në fejnë tonë ne musliman, që kemi burim Kur'anin edhe sunnetin e pejgamberit a.s. Që Kur'anin dhe sunnetin e pejgamberit e kuptojmë që shë nga kam su pejgamberi edhe shokët e ti nuk i japim për parësi logikës mendjes arsys para Kur'anit edhe sunnetit. Se nuk ka ardhë mendja edhe logika njëriut me ndryqu Kur'anin. Po Kur'ani dhe hadithi e kanë ndryqu mendjën e njëriut. Një shembul konkret edhe pastaj do të asjeli një devijim që ka bëjnë njerëzit e devijum kur nuk e din këtë parim të rëndësishëm. Pejgamberi alesam para 14 shekujve ka thonë nëse në dokush për juve është duke ushqy dhe i bjen në gjellën e ti një mizë, bjen miza, pejgamberi alesam tha zhyte mizën të tërën në ushqim dhe pastaj largoje. Se njënën krah miza e ka helmin, njënën krah miza e ka ilaqin. Para një 50-60 vjetëve, një hoqë prej hoqalarve të respektum të ezherit, universitetit të ezherit në Kairo, e del edhe thot, neve na vjen turp, Zotje më shiroftë dhe falë, ka vdekaj, a i ka qenë hoqë, autoritet, ama këtu ka gabu, e ta shaj pëse hoqë, nësë mundë e midhë valazje vini, shumë bukur, respekt, po këtu ki deviju, këtu ki lajthite, ke thyjë qafën keshë, ka thonë, neve na vjen turp, kësi hadithe me dalë para botës përëndimit, këto hadithe, ose jonë hadithe që nuk jonë të vërteta, ose transmitusi ka haru diqka, se nuk mundet këj hadith më konë se logika se pranën këto. Allahu e ka kurit logikin e këti edhe të njëshme. Masa vite vaj, kur ka shkru liber, ka dalë shkenca bashkohore, me studimet edhe ullumtimet, ka ndalë ekspertet e shkencës, dhe kanë vërtetu se me të vërtet, miza në njonin krah e ka helmin, në njonin krah e ka ilaqin, edhe e ka vërtetu shkenca, jo e ka vërtetu, e ka konfirmu fjallin e pejgamberit a.s. Po edhe mos me pas konfirmu shkenca, na i këshim besu asaj, punë e madhë pësëm shkenca, na i bojmë Allahu t'ibadet me Kur'an e me sunet, jo me shkenca, po kur shkenca bot haleti mirë, bot mjeti mirë, bot hizmet në fe, elhamdulillah, o ma shkencës me i bojmë ibadet, jo, na i bojmë Allahu t'ibadet, na i bojmë Allahu t'ibadet, ne nuk i bojmë shkencës, shkencën e kemi mjet, halet, për me nabo hizmet neve në dunja, këtë të të mira që i kemi, me nabo jetën sa më të letë. Ky është, dhe më thonë, koncepti dhe kuptimi i islamit për balë logikës, arsys dhe mendjes, për ato, pejgambera e samë, këtë djaltri i tha ja, ti ke vit me marë te e mumi e largon pa pastërtin tonë dhe me e falë namazin nga se kështu në mësën feja jonë. Dhe krejtë në fund vëzër se ka shumë, e mirë edhe një, kjo është të nëndësishme dhe pokalim të ato hadithit e fundit. Pejgamberi alesam i tha Bilalit në një transmitim tjetër, tha, o Bilal, a ishe ti kujdestar që ty talam për gjithsin edhe emanet me narujt namazin, e na iki namazi, nuk na qove pe gjumit? Bilali radiallahu anhu shumë i menqër, e ka pru një arsy që pejgamberi alesam nuk ka mujt me qërtu. I tha pejgamberit alesam, ja Rasulullah, ajo që ka neve na mashtraj edhe ty të mashtraj. Gjumi, neve gjumi, ty gjumi, pejgamberi alesam. Tha, shpirti jem ish dalë se kur flen njeri, i del shpirti, që është adull neve, që ajo që neve në nëziri shpirtin për i trupit, edhe ty që ashtu të nëziri shpirtin për i trupit, edhe. E kom pas dhe tyrë, po, në nëzoni gjumi, pejgamberi alesam e pranoj arsyn, të cilin e sjeli Bilali me elegancën e ti. Një mësim tjetër, është se pejgamberi alesam, kur e pas se fudon mu, bo anarhia të pushtyjen, kush me pjoj për para, për një moment këta dulin prej sistemit, e pejgamberi alesam si kujdestar dhe
monitorus për çështjet hynore në tokë. Ulla kadal kadal. Ne nuk mundem me prish sistemin. Nuk ka nevojë më shty, nuk ka nevojë me bokalla bllok. Krejt keni me pi. Krejt keni me pi. Ata u qetësuan, edhe u kthyn në sistem, për ato ne kemi nevojë tërkohën me ditë se parim dhe objektivi feston është sistemi, rregulli, principi, parimi, jo anarhia, jo hallakoma, jo veprimet kaotike, jo euforia, jo emocionet. Po ne jemi ummeti i sistemit. Të ne ka regull, ka regull. Allahu i kthef musliman në sistemin e tëre. Ndërsa në ketë në fund, do t'i përmendi 2-3 hadithe që e forcojnë hala më shumë këtë mrekulli që pejgamberi a.s. kur i kishte kapur etja dhe shokët dhe bashkë udhëtarët e ti frigoheshin se do të shkatëron nga etja dhe nga lodhja dhe kishte shumë pak rezervë prej ujit, pejgamberi a.s. me mucizet, duat dhe bereqetin e ti e shumaj këtë uj, do t'i sjelli disa hadithe. Hadithi i parë është hadithi i Xhabirit në Buhari, thot Xhabiri, në ditën e Hudejbijes na kapi etja dhe nuk kishim për pas pak uj, nuk kishim as qka me marë avdes, as me pi, zishim qka me bo, e ishim ushtri, pejgamberi a.s. u thasho dhe filloj mu bo një situatë e pakëndshme, fillun me hum durimin, fillun me unërvëzu, fillun me u shgënjy shokët e pejgamberit, munges të ujit, pejgamberi kur e pasë situata nuk është mirë, u tha, çka po ndodh me ju? Çka keni? Ata than ja Rasulullah, nuk kena uj, as me marë avdes, as nuk kena uj me pi, sa pak uj kemi? Atëre pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e merr atë pak uj dhe e derdh mbi dorën e tij dhe prej gishtave të tij fillon me ra uji, sikur se shadervani qashi gjamis. Allahu Akbar, sallallahu alaihi wasallam. Thunit gjithë njerë, Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, që i kemi bërgjë këti njeri të mëdh, i tha një djali ri që e kishte dëgju Xhabirin, Xhabir ibn Abdillah, një tabi'i, njënë që kishë ardhë gjenerata e dytë, që nuk kishë jetu në kone pejgamberit, i tha Xhabirit, kur e tregoj Xhabirit këtë ngjarje, i cili ishte dëshmitar i gjallë që kishte prezentu, një djali ri me emnin Salim, i tha, o Xhabir, sa vete e një konë bre? Kur është ardhë jem të ri, i tha që keni pika qoj, tha, edhe si kur të ishim 150,000 vetë, kishme mjaftu uji. Ha, nëse po të interesonëve sa vete e në konë, thot i e në konë 115 vetë. Sallallahu alaihi wasallam. Po, dëgjaje, dhe më thonë, nuk këmë rëndësi, cila u fjallë rëndësishme qëtu që këtha Xhabiri? Ma rëndësishme a fjallë, tha, si kur të ishim edhe 150,000 kishme në mjaftu, bingja shokve të pejgamberit. Ska me bu hajgare. Na jemi musliman lejtë. Pak diqka, dridhemi. La haule vëla kod. I harojmë ato që s'duhet haron. Nuk kemi stabilitet në bindjen edhe në jekinin ton. Stabil. Ha dhe 100, o edhe 50 miliard njerëz më konë kanë me pipi gishtave të Resulullahit. Kjo së ndodh me gishtat e askujt. Po Allahu të baraka wa taala i then ligjit e ti kosmologike për me erujt autoritetin e të zjedhurit ti. Për me ndihmu islamin e ti. Për me ndihmu muslimant e ti. Vallahi. Dhe qaj Allah Gjelle wa Ala, i cili ka ndihmu muslimant në ditën e Hudejbijës, ajo është i njëti Allah edhe sot për nesëm. Të njëti atë regula jonë, po ne nuk jemi ata që e meritojmë një ndodhi ka shtë madhe. Në momentin kur ne e meritojmë dhe bohemi të atil, me ndodhë kësi gjana, vëllah i kanë me ndodhë. Billah i kanë me ndodhë. Dhe mos keni fare, dyshim. Hadithi i dytë, të cilin e transmeton Enesi radiallahu anhu, në Bukhari prapë, thot Enesi, e tejtu në nëbije sallallahu aleyhi sallam bi inahin, thot e dhe të pejgamberi e kisha një en, me uj, thot dhe pejgamberi aleyhi sallam e vendosi dorën e ti në atë en brenda ujit, dhe prej gishtave të ti fillon të del uji, kërejt ata që ishin prezent murën avdes dhe pin prej ati uji. I than Enesi të radiallahu anhu prap djemë të ri, gjenerata e dytë, që nuk kishin jetu me pejgamberin, kënë kënë të mësajshet, e ne si tha, 300 vetë, ishim në këtë nëngjarje, ky ka qenë Resulullahi sallallahu alaihi sallam, kjo ishte vëllazër, kjo nëngjarje e bukur, që përson të ne, i kalum këto minuta, e lusim Allahun dhul gjelal,
që ti mbush zemrat tona me plot bindje ndaj madhrisë Allahu xhallahu ala. Elusim Allahu dhul xhelal që ta mbush zemrën ton plot iman. Elusim Allahu dhul xhelal që ta mbush zemrën ton plot dashuri ndaj pejgamberit alayhis salam. Të na mundson që të ecim rrugës dhe sunetit të tij, të jetojmë dhe të vdesim me sunetin e tij derisa të takohemi me të kënaqemi duke pi prej haudit burimit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe të kënaqemi në bajrakun e ti. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahu edin më së miri, wallahu ta'ala alam. Sa është e zoni? 53. Edhe një 3-4 minuta. Masi që kjo pytje ka ardhe para, se s'po e di, po që të para se me fillu dersin ka ardhe që kjo pytje, po japim për parësi. Thot, alejot që datlindja e fëmijëve tanë të festohet me përgatitjet e tortës, mbi të dhënje e qirirve tjerë. Pejgamberi a.s. thët, men të shëbëhe bi kaumin, fa hua min hum, kush i përngjan një populli është sikur ata. Në hadith tjetër, pejgamberi a.s. thët, do të vjen një kohë ku muslimanët do t'i pasojnë dhe do t'i imitojnë të tjerët hap pas hapi, nësa ata do të hinë edhe në vrimën e hardhucës, edhe muslimanët kanë me hinë atë vrimë. I than shokët ja Rasulullah, a e ke për qëllim se muslimanët kanë me imitu dhe me i pasu krishterët dhe jehudit? Pejgamberi a.s. tha, e kënë tjetër pos ata. Dhe në islamin ton, në kuptimin esencial, në kuptimin parimor, nuk festohet ditëlindja. Mirë po tani unë duhet t'jem korekt, se dikush nështë ta ka arë sonte për herë të parë, ose dikush ka munges të informacioneve, të duhura për fenë tonë, mundet dhe përgjigja ime me i shkaktu trazirë, me i shkaktu konfuzion, hamendje, se vëllai islami është i pështirë. Jo, vëllazër, islami nuk është i pështirë. Parimisht, ne nuk e festojmë ditëlindjen, nuk e festojmë përvjetorin e martesës. Parimisht, po nëse një njeri e feston, ai nuk ka dalë prej fesë. Mirë, po ne jemi musliman, ne dallohemi prej të tjerëve. Ne nuk kemi kujdesin për veten, ose për grun, ose për prindin, ose për familjen vetëm një herë në vjet. Ti si prind dhe kujdestar shëmbullor, ti nuk i kushton vëmendje fëmijës tënd vetëm ditën kur e ka ditëlindjen. Po ti 365 ditë je i kujdesshëm për fëmijën tënd. Se e din se Allahu i ka lënë emanet mbi qafën tënde edukimin e fëmijës. Kjo është ajo logjika jonë. Jo, mirë, nëse do na me analizu në aspektin e luksit, në aspektin, besomni, këtu në kohën e fundit, krejt gjërave që ka ndodhin u vjen era komercializim. Janë komercializu, o bo biznes. Ta shë dhe fëmijë të vëgjel pe klasës parë, e ka qitë dikush një bidat, që me i qu një torte, me i qu do lëngje në shkollë, e po ta shë ti thush, ha bre hoqin bre, 30 fëmijë jonë, ta shë unë me shkesh, me shkute mësusja, aja mësusja, Allah e din adin me rasha edhe, e unë tash me i kalëzu, fmi tjerë pe këqyrin djalin tem kështu, qiken teme, tash ty të vinë, këtu jonë, aso është kështu? Dëvinë, ty të vinë tash 100 pytje që kanë të bojnë me realitetin. Qysh brahojnë me alinë punën që saj, qysh me... Ha? Kjo është problem, apo shënë i djemë që kemi problem, se të tjerët, komunistat, kanë punu 50 vjetë, për me në largu neve prej fesë edhe për me në gjvesh prej fesë, deri sa në kanë pru këtu ku jenë asad. Mas luftës është punu dhe po punohet për një program tjetër. E sa duhet ne me punu për me i pru në vend tjetër? Ata kanë punu 50 vjetë me i qitë pej sistemit. Nëse 50 vjetë kanë punu me i qitë pej sistemit, sa duhet me punu me i shtin sistem? Allahu Ekber. Kemi shumë punë o vëllëzër. Për ato, vitiri, të të marësi, ko e di unë e sajën bo, shtrik, natë, nata, haloveni, po mirë bre, o vlamim, Allah në gjenet qo, po nuk i donë vështi e vlatë të tu, gjithë kush e donë e vladin e vetë, edhe gjithë kush me ndonë se e ka e vladin matë mirë, po ti, ndalu njere, a është mirë ti me fillu edhe me cënu edhe me fillu me ataku seriosisht personalitetin e fëmijës të ndicili poritët, po formohet edhe me bo shtrigan, pa ma shtrigan me bo, dreq me bo, iblis, po ka dalë më në burë, abdan, tha hoj, sa s'pon flenë gjalli dhe po më tremet, po tremet, mërë, se ti e ki bo, iblis e ki bo, abdan,
E ki bosi iblisin, a i me bo Haji Muhammedit me i dalë hapansat e tut. E lemo një fmi, një fmi. A dhe vëllon, kja është e problemi jonë që halloveni. Po qka, nëjemi musliman, nëjemi musliman. Dhe kjo problemi jonë, me qka pi edukojmë në fëmijët tonë? Kush janë yrneku i fëmijëve tonë? Unë ja qeli, ndonjë herë, djalit tem, nuk ja qeli, po aje ka qeli në Facebookun. Edhe hiju në i këshyri shokët e ti. Edhe i vëzhgoj me kujdes, qka ata postojnë? Qka postojnë? Messin, Ronaldon, ndonjë loj që e kanë gjetë, ata akterët që janë në për lojra që i lujnë, ose filmat animum, ose... Domthon, rranki me gjeti një fëmi i cili ka me postu kë e di une, një gjëgjëz të ty një roman një informat dobishme mos të flas për feje për aspektin fetar mos të flas për aspektin fetar se fëmive ton u sërvot nuk e di sa programe janë kablovik 24 orë si Big Ben qështu 3-4 programe, njëzit, ato nuk sosen. Po unë i konvrejt se ka dhe asë filmat vizatum që kanë për krishlingje. A bonit bindur, që shumicive e din atë muziken edhe atë kongën e krismicit. Krejt. Edhe ajo konga edhe atë lindjes, krejt e din. Edhe nëse nuk e din me fjalë, melodin ja din. Dhe shumë këto gjana kanë lidhe me fenë krishtere. Dhe ti djalit tënë edhe qikës tënë dhe kur që si ki mësu? Pra ta shumë serioze puna. Mos të këshyrim na veç, unë e zgata muhabetin për mu mundu me qenë i bindëshëm. Nuk ka puna, apo ja qëtë një torte, apo ja qëtë një qera, apo ja qëtë dy qira. Nuk ka këtu problemi. Pa shumë po vo është radikal, nuk ka këtu radikale dhe fanatike dhe ekstreme dhe i ashpër. Këtu ka qështje parimore. A je musliman? A je musliman? Ne kemi islam. Ne ham, ndryshet e tjerë, ne kur ham, unë gjemi bismillah thom. Fëmijen, baba i thot fëmijës, mëse zgadoren edhe poshtin altë me marë në tepsi, po ha para vetë. Baba dhe nona edukon fëmijën, mos me hongër me dorën e majtë. Jahin. Do herën e parë. Po nëse ajdon me e bo ato dukuri, mas dhe të herë jahin. Jakut. Do me mësu. Dhe përdo në ti. Nuk e lënë fëmijën më ushtre, në kaoq, me i qujtë troat, me i gjujtë, me bëhë fëdhëqësi, se ti e musliman, se ti në shpinë tonë dhe e falë namazin. Na jemi musliman, ma? Ma, na nuk jemi thirë, nuk jemi shkije, apëtan. Shkije, ne jemi musliman. Nuk jemi shkije, asë qafira nuk jemi. Ne edhe kur himë dhe që, fëmijën tënë dhe mësën, e është shumë i vogël, a i nuk i përsepton këto, për e mësën se nuk bën me urinu në dhomë. Se në dhomë e falë namazin edhe në tepiz banë me aurina. Edhe në banjo kërin të emëson ato si du të më usil, a du të me kënu, a du të me thonë vjesha në banjo, a du të krejt, po kjo feja jono, për ndrysh, na nuk kemi musliman veç në gjami. Të tjerët, na dojnë neve musliman në gjami, falëni, amaj, kur del pe i gjamis, fejnë le në gjami, del pe i gjamis, bënë i pes. Na domi në gjami musliman, në shpi musliman, në fush musliman, në stadion musliman, në kinema musliman, në qendrë tregtare musliman, në rrugë musliman, gjithku musliman, ne musliman. Po, musliman! Oho, ati a shëriat po dëna? Po shëriat po du, po qka po du? Shëriat po du. Po mëmet së më kanë dalë, a ka ligjë matë mirë se ligjë Allahot? Shëriat po du. Ligjën e Allahot po e du. Unë du me jetu njerëzit me ligjën Allahot. Unë du njerëzit me e dasht Allahon, me e respektu Allahon, me e respektu unë atë të tine. Nëse kemi punën vesh më falë, me shku në qabe. E me lëshu mjekra më po dërvesh. Po ne kemi punën me instalu islamin në shkollat tona, fabrikat tona, në parlamentin ton. Dhe kër jemi këtu, kejtë se kemi ka orë koha e zonit për përfundoj, unë do t'ju japi një lajmë të mirë, një myshde, kush nuk e din, se me lena Allahot, në parlamentin e ri, në formacionin e parlamentit të ri që do të formohet, me lejnë Allah, qysh prej nesër, aty do të kemi të ullur shumë njerës që i frigohen Allah, që e falin namazin, që janë musliman, që janë haji, që agjerojnë, që mburën dhe krenohen me identitetin e tyre, e edhe qytetin ton, Allah e ka ndëru, edhe prej qytetit ton e kemi një vlat tonin, dhe kjo është një siharit shumë i mirë, dhe kjo është një inkurajim shumë i fuqishëm për juve djemve të tjerë,
se dikush ka mendu që s'mundemi me hinë parlament, po për zotën mundemi, dhe për ju betohem në Allahun. Dhe këta nuk për e thamë pëse jëmë i emocionum. Asë nuk është qast euforik. Po për ju thamë me bindje në matë plotë. Nëse ju djemë të ri, mësoni mirë, e banit shkollum, për 10 vite edhe kryetarin e parlamentit, bi idhni lejt e ala edhe kryministin, ka më konë prej namazdi. Banit bindur këta. Se ne i kemi qu, ne, kur thamë nemi, jo une, po bashkë ne, me shokë tjerë i kemi bo ata më ullë në parlamentin e Kosovës, mësoni ju, boni intelektual, se matë mirë shumë jeni ju, se, qka kanë qatë atjerë që janë hitë? Kur t'ja u këshyrë këse vitë e tërë e jonë, Allah i rahmet bofti, a rabbi vlazit, zot i u zot, dhe vetëm mësoni dhe të boni të zot, ne ju do të ulleni në to ullëse dhe do të punoni dhe do të jepni argatin për vatanin e juj, se ky vatan po vun prej burrave që janë të gatshëm me i bo.